Në emër të familjes së madhe të kombit Jasharaj, e ftojmë për një përshëndetje djalin e komandantit legendar Adem Jashari, Lulzim Jasharin. Të nderuar familjarët e dëshmorëve Afrim Zhetia dhe Fahri Fazliu, familjarët e të gjithë dëshmorëve të kombit, vëllezër e motra, të nderuar të pranishëm. Me rastin e 20 vjetorit të rënjes së dëshmorëve të orëve të para të lirisë, të lajmtarëve, flakadanëve, shkendijat e të cilëve filluan të ndriçojnë rësiren, e cila rësire kishtë mbuluar popullin tonë, duke ja rënduar jetën edhe ashtu të rënduar. Por kjo natyresht nuk do të zgjaste, vetëm deri në përballjet e para të rilindjeve heroik, pikërisht aty në kodrën e Trimav ku përballen zemra vullnetare trimërisë djaloshare dhe makineria vrasëse slavo-barbare. Dhe me këtë akt trimërie, heroizmi, si porosi për gjeneratat e reja, vepra afrimit dhe fahriut, troketën thejnë në ndërgjegjën e mirat e rinjve për të mobilizuar, për të kapër armët si mënyrën e vetë me përshirim dhe mesaj për ërdhit serbe dhe të gjitha tyre që endrojnë glabrimin e tokave tona se si triumfan guximin bit friken barbare, heroizmin bit trathin, emancipimin bit ignorancen, liria mbi robrin dhe nga kjo betej, nga kjo gjaki derdhur, nga kjo farë e lulës së rinis, unë bjell u vë bazament i rilindjes e trimëris, e lindjes dhe kurorëzimit të famshmes ushtria shqiptare e Kosovës. Të dashur vëllezër e motra, familjarë të afrimit dhe fahriut, familjarë të gjithë dëshmorëve të kombit, sot pas 20 viteve mund të themi të gjithë atyre që ranë për këtë truëllë, se amaneti juaj duket se po lëviz në drejtim të duhur, ende jo krejtësisht ashtu si që ideuat dhe luftuat jo, për lirinë e kombit tonë, të cilin lirie gëzojnë të gjitha kombet e lira të botës, por liria, pavarësia dhe jetësimin e një kombi të vetëm është, pothuajse nga fundi i rrugtimit dhe se kjo ditë nuk është e largët, vetëm që ky amanet, ky komb liridashës, ta gëzoj bashkimin e natyrshëm kombëtar, për të cilin synim u flijuën brezat e tërë duke mos kursyer asgjë. Lavdi jetës dhe veprës të dëshmorëve Afrim Zhetia dhe Fahri Fazliu. Lavdi të gjithë dëshmorëve të kombit. Faleminderit.